Përshëndetje nga Agjencia Telegrafike Shqiptare. Po ju njohim me disa prej zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Në mbledhjen e parë të qeverisë për vitin 2012, kryeministri Berisha deklaroi se ky është viti jubilar i 100 vjetore të pavarësisë dhe qeveria do të bëjë gjithçka për ta kthyer në vitin e merituar të Shqipërisë. Ai kushtoi vëmendje të veçantë zgjedhjes së presidentit të ri dhe bashkëpunimit me opozitën. Kryeministri theksoi se kryetari i ri i shtetit do të zgjidhet në përputhje të plotë me kushtetutën e vendit. Ky është viti i zgjedhjes presidentit Republikës. Garantoj se do zgjidhet kryeput të tërësisht në përputhje me kushtetutën e vendit. Por çdo përpjekje për të imponuar Shqipërisë, për të kushtuar Shqipërisë dëshira suplementare në raport me kushtetutën, do të psoj dështimet që kanë mësuar të tjerët. Uroj që të bëjmë përpjekje të mëdha për t'i dhënë vendit një president në lartësinë e detyrave, lartësinë e kushtetutës dhe ligjeve të vendit, me integritet të plotë. Duke garantuar opozitën për zbatimin e plotë të marrëveshjes së arritur, ai theksoi vazhdimin e bashkëpunimit me opozitën për reformën zgjedhore dhe pret votimin e ligjeve me 3/5 në kuvend, ashtu siç e parashikon dhe fakti në nënshkruar. Kryeministri theksoi sot se të ardhurat tatimore dhe doganore më 31 dhjetor të vitit 2011 ishin 295 miliard lek ose 400 milion dollar, më tepër se në vitin 2009, që sipas tij janë saktësisht vlera e rrugës Tiranë-Elbasan. Mbi 5.000 emigrant dhe 1.200 automjete kanë dalë gjatë orëve të fundit nga territori i Shqipërisë përmes pikës kufitare të Kakavijës. Burime zyrtare nga Drejtoria Rajonale Kufir dhe Emigracionit për qarkun e Gjirokastrës pohuan se po gjatë kësaj periudhe kanë hyrë 2.890 persona, 545 automjete si dhe 40 autobus të linjës ndërkombëtare Athinë-Tiranë. Gjithashtu sipas burimeve, aktualisht në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, fluksi i emigrantëve shqiptar që rikthehen pranë vendeve të tyre të punës paraqitet normal. Gjithashtu dhe në pikën kufitare të Kapshticës, situata në ditën e sotme duket se është kthyer normalitetit pa rast të gjata pritjeje. Gjatë 24 orëve të fundit përmes kësaj pike kanë hyrë në Shqipëri 1660 shtetas shqiptar, ndërsa kanë dalë 3810 të tillë, numri të cilëve në fundjavë pritet të rritet. Kryeministri Berisha mori pjesë sot në ceremoninë e shpërndarjes së fondit të ekselencës për 67 studentë shqiptarë, ku kërkohej që të bëjnë përpjekjet maksimale për rritjen e numrit të tyre. Ku të përfshihen të gjithë studentët që aplikojnë dhe fitojnë në 15 universitetet më të mira të planetit, pavarësisht numrit të tyre. Berisha u shpreh se duhet të bëjnë gjithçka që nga ky fond të përfitojnë shqiptarët nga Kosova, nga Maqedonia, nga diaspora, të përfitojnë shqiptarët kudo që ndodhen. Në vitin 2004-2005 ky vend kishte 12 studentë për 1000 banor. Këtë vit Shqipëria ka 49 student për 1000 banor. Kjo është një arritje historike, epokale e jona. Ambicien tonë realizuam dhe vazhdojmë, është shprehur kryeministri.